Kryeministri Rama shpërthen keq ndaj presidentit, tregon arsyen pse nuk i bën ofertë LSI-s. Kryeministri Edi Rama u shpreh se LSI është një parti që tashmë nuk mund të përdoret më për qëllime të mira, siç dikur është përdorur nga Partia Socialiste. A i shtoj se dikur ka bashkëpunuar me LSI-n dhe nuk bëhet pishman, por me rjedhimin e kohës, si pas ti, ka rjedhur dhe presidenti Republikës Ilir Meta. Është e vërtet se kemi bashkëpunuar dhe nuk jam pishman se fal atij janë bërë plot punë të mira. Koha ka rjedhur dhe bashkë me kohën ka rjedhur shumë dhe Ilir Meta dhe ka degraduar shumë dhe LSI dhe është kthyer në shëmbulltyrën e mekanizmit të vetë të brendshëm. Kap që të kapësh. Kap këtë kapësh dhe këtë mundësh. LSI është e papërdorshme për qëllime të mira. Që bashkë me kohën ka rjedhur dhe Meta ky nuk është më sekret. E din gjithë shqiptarët. Tha kryeministri Rama.